Të gjithë projektuesi duhet të pajisen me firme elektronike brënda muajt korik, që në datën 1 shtator aplikime online për lejet e ndërtimit do të bëti detyrueshëm, shka bën që nëse dikush nuk ka në shkrymin elektronik, nuk mund të kërkoj do të leje. Një takim arkitekt dhe ndërtues, Ministra e Zhvillimit Urban e Glantina Gjermene, pas e posinohet që leja e ndërtimit online të mos mbetet vetëm të procesi aplikimit të saj, por të shtrihet në të gjitha halkat e tjera. Kemi filluar thjesht me aplikimin online, ndërkohë që gjithë procesi më tej, pra procesi i planifikimit apo digitalizimit të gjithë informacionit që ekziston, qoftë nga zyrat e regjistrimit pasurive, qoftë të planeve, është një thjesht hap që duam ta realizojmë më tej. Ministra e Zhvillimit Urban u ka kërkuar grupeve të interesit që të dërgojnë mendimet për ligjin e ri të kontrollit dhe disiplinimit të punimeve. Ky ligj synon që të përcaktojë qartë kompetencat e pushtetit vendor dhe inspektoriateve të tij, por po ashtu licencon edhe ekspertë të pavarur që të kontrollojnë punimet.